Përveç kazinove në Las Vegas ka më shumë se 300 ditë me diell në vit. Kjo ka indikim të madh tek faturat e energjisë për banorat. In a house like ours, two-story with a pool. Në një shtëpi si e jona, dy katëshe me pishin, shpenzon 800 deri në 900 dolar në muaj energji elektrike, thot Jenson, një banor në Las Vegas. It can be 800 or 900 dollars a month. Për të kursyer më shumë baraj, po instalon panele diellore, të cilat janë bërë financiarisht më të përballueshme në dekadën e fundit. Cost of solar has changed. Kosto e energjisë diellore ka ndryshuar në mënyrë dramatike në krahasim me ditët kur u nisa punën. Dhe të jesh në një vend si këtu në Las Vegas, financiarisht panele diellore janë ndihmë e madhe. Punojnës të kompanisë Solab në Las Vegas po instalojnë panele nga Gjermania, por lojtari dominues në këtë lloj industrie është Kina. Një raport i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë në Korik vinte në dukje se Kina luan një rol në më shumë se 80% të fazave kryesore të prodhimit të paneleve diellore, por varësia nga Kina ka krijuar një rrezik në zinxhirin e furnizimit. Kompania Auxin Solar është një nga prodhuesit e pakët të paneleve diellore në Shtetet e Bashkuara. Nëse këto panele nuk prodhohen në Shtetet e Bashkuara, ne e shikojmë atë si një shqetësim të sigurisë kombëtare. Rjeti energjetik e energjisë rinovueshme, që funksionon përmes paneleve diellore, ka nevojë për furnizim të vazhdueshëm me panele, por nëse nuk i prodhon ato vetë dhe nuk i gjen dot kur të duen, gjithë rjeti bëhet i pavlefshëm. Këtë vit, Shtetet e Bashkuara rritën tarifat për panele diellore që përmbajnë silikon kristalor nga Kina. Sipas vendimit të Washingtonit, ndalohen të blihen pajisje të prodhuara nga ujgurët musliman, të cilët i nënshtrojnë punës së detyruar në rajonin Xinjiang të Kinës. Shteteve të Bashkuara nuk i interesojnë fare fakte dhe vërteta, por politizon bashkëpunimin normal ekonomik dhe tregtar dhe ndërhyn artificialisht në zinxhirët normal industrial dhe të furnizimit, duke shtypur me qëllim kompanitë kineze. Ambasada kineze në Washington i tha zërit të Amerikës se Shtetet e Bashkuara duhet të ndalojnë menjëherë për hapjen e gënjeshtrave dhe të ndalojnë zbatimin e këtij legjislacioni keqdashës. Paketa e re ekonomike në shkruar dje nga presidenti Biden parashikon uljen e taksave për prodhuesit dhe konsumatorët për të inkurajuar rritjen e industrisë së paneleve diellore në Shtetet e Bashkuara. You're dealing with China. Ju keni të bëni me Kinën. Nuk është një ekonomi e tregu të lirë, nuk mund të konkurrosh me subvencionet e Kinës, kështu që kjo është e pamjaftueshme. Ne gjithashtu duhet të zbatojmë ligjet e tregtisë. Kompania Auxin Solar nxiti një hetim të Departamentit të Tregtisë në fillim të këtij viti, nëse disa panele diellore që vinin në Shtetet e Bashkuara nga katër vende të Azisë Juglindore ishin në të vërtetë produkte kineze, që përpiqeshin të shmangnin tarifat e Shteteve të Bashkuara. Shumë projekte që përdorin panele diellore në SBA u ndalën nga frika e tarifave. Presidenti Biden njoftoi një ngrirje dyvjeçare të tarifave për eksportet nga këto vende. Departamenti i Drejtësisë ende nuk i ka publikuar gjetjet e hetimit, por shtëpia e bardhë synon të trefishojë prodhimin e vendas të paneleve diellore deri në vitin 2024.